Në vazhdën e përkushtimit për ndihmë dhe solidaritet me komunitetin, Këmbimorja Alpina në Gostivar ka dhuruar 100 çanta të reja për nxënësin nga familjet me të ardhura të ulta. Çantat janë shpërndarë në bashkëpunim me komunën e Gostivarit përmes shkollave të qytetit, të cilat kanë bërë edhe përzgjedhjen e përfituesve. Drejtuesit e Këmbimorjes Alpina theksuan se ky donacion synon të lehtësojë barën ekonomike të familjeve në nevojë dhe të sigurojë që çdo nxënës të ketë pajisje të bazë për një fillim të mbarë shkollor. Edhe këtë vit kemi dhuruar 100 çanta për nxënësit e shkollave të Gostivarit si pjesë e angazhimit ton të vazhdueshëm për të ndihmuar komunitetin. Donacioni është dedikuar posaçërisht për fëmijët nga familjet me kushte të vështira ekonomike. Falenderojmë komunën e Gostivarit dhe drejtorët e shkollave që bashkëpunuan me ne dhe bën përzgjedhjen e nxënësve në nevojë. Deklaruan nga Këmbimorja Alpina. Nga kjo këmbimore theksuan se ky nuk është donacioni i parë i këtij lloji, pasi ndër vite Alpina ka kontribuar në mënyrë të vazhdueshme në fusha të ndryshme sociale, përfshirë edhe ndihmat për familjet në nevojë dhe fëmijët në rrezik social. Në përfundim, përfaqësuesit e Këmbimorjes Alpina uruan të gjithë nxënësit, mësimdhënësit dhe stafin arsimor të shënojnë suksese të shumta shkollore.